Mjekët nefrologë shprehen se mesatarisht një në 7 persona kanë probleme me sëmundjet kronike të veshkave. Sipas mjekes Marsida Duli, diabeti dhe hipertensioni renditen ndër shkaktarët kryesor të dëmtimit të veshkave. Një ndër 7 adultë janë të diagnostikuar me sëmundje kronike të veshkave. Ndër shkaktarët kryesor të rritjes në mënyrë progresive të sëmundjeve të veshkave është diabeti, që zë vendin e parë, vendin e dytë zë hipertensioni, pra shifrat e larta të presionit arterial, si dhe obeziteti. Megjithatë, edhe trashëgimia e stilit jetesës janë faktor negativ që ndikojnë tek sëmundjet kronike të veshkave. Patjetër ndikohen shumë nga sëmundjet të tjera bashkëqëruese, sëmundjet e veshkës, kushtet ambientale, stili jetesës, mënyra e jetesës, por patjetër rol kryesor ruan edhe informimi, edukimi shëndetësor. Mjekja nefrologe tregon rastet kur një pacient duhet të shqetësohet se vuan nga kjo sëmundje. Shenjat kryesore të dëmtimit të veshkave janë shfaqja e shifrave pak më të larta se sa normalisht e vlerave të presionit arterial, lodhja, këputja, shfaqja pak entjeve në gjymtyrë apo në sy në mëngjes, duke mos përjashtuar edhe ndryshimi i urinimit, i sasisë, i ngjyrës, i përmbajtjes, aromës, dhimbjet në zonën e mesit, në fundin e barkut. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë në të gjithë botën, janë më shumë se 850 milion persona që vuajnë nga sëmundjet e veshkave.